Kundër? Fjalën e ka zoti Balla. Të gënjesh pa t'u dridhur buza dhe qerpiku është kurajë e madhe, edhe pse duhet t'i sqarojmë publikut që diskutimi në këtë moment nuk është diskutimi për thelbin, por është diskutimi për procedurën. Në Konferencën e Kryetarëve jua kemi thënë shumë qartë se kërkesa juaj e merr përgjigjen menjëherë pas kësaj pike të rendit të ditës, kur qeveria shqiptare i paraqet popullit shqiptar buxhetin më të madh në historinë e vendit, 8,9 miliardë euro, nga të cilat 1,7 miliardë euro janë vetëm për politika sociale. E dëgjova me vëmendje dhe ata që na ndjekin e kuptojnë qartë që kjo është një strategji, një garë mes jush se kush mbledh ca firma për të ardhur për të kërkuar një mocion me debat për të shfrytëzuar këtë 10-minutëshin këtu, se nuk gjej dot asnjë shpjegim tjetër se si përmes kësaj gare keni kërkuar mocione me debat më shumë se ç'keni kërkuar në 4 vjet, 2021-2025, a thua nuk keni qenë po të njëjtët ju. Dhe dëgjova këtu, dhe sapo u tha që po na mohohet e drejta jonë për të bërë debat. Po kemi bërë 40 orë debat. 40 orë debat në 2 muaj, 40 orë, nga të cilat 23 orë debat i keni harxhuar ju, 17 i kemi marrë ne bashkë me qeverinë. Dhe kjo është vetëm pak nga gjithë kjo histori, marrëdhënie me ju. Cituat disa kërkesa të tjera, po jua them përsëri. Jua kam thënë dje në Konferencën e Kryetarëve, po e them edhe sot. Nga ana jonë keni dakordësinë e plotë të miratojmë çdo kërkesë që vjen, nëse ajo kërkesë është në përputhje me Kushtetutën, në përputhje me Rregulloren. Dhe për ta kuptuar se ka ndër ju që nuk kuptojnë shqip, është shumë e rëndësishme të pranoni që rregullat këtu janë njëlloj për të gjithë. Dhe nëse ju do vazhdoni me këtë historinë që përdorni kërkesën me mocion me debat për të kapur këtë 10-minutëshin, kjo është çështja juaj, por ne nuk kemi asnjë moment kohë për të humbur me ju. Gënjeu kolegia që sapo foli këtu dhe tha fjalë për fjalë, në thonjëza, refuzon të ngrejë pensionet. Qeveri tha që refuzon të ngrejë pensionet. Po ne sot jemi këtu pikërisht për të miratuar ngritjen më të madhe të pensioneve në historinë e këtij vendi. Si mund të vish këtu dhe të thuash qeveria refuzon të ngrejë pensionet? Dëgjoje, dëgjoje, dëgjoje ti se ti s'ke për të marrë vesh ndonjëherë. Me këtë reformë të re pensionesh, që qeveria shqiptare sot ne garantojmë një rritje progresive nga 2026-a në 2030-ën, dhe në 2030-ën do jemi po ne këtu, që do ngrehemi përsëri, deri në 400.000 lekë për pensionin urban. Dhe një pension që nuk ishte fare kur ishit ju atëherë, as nuk ishte fare, s'kishte pension rural, ne e çojmë në 18.000 lekë pension, s'kishte fare, se s'di ti, s'merr vesh ti nga kjo punë, kur t'i kuptosh ti. Dhe dëgjoje, dëgjoje, dëgjoje zonjë, zonjë, dëgjoje. Vitin e ardhshëm, përveç bonusit, se gënjeve prapë, përveç bonusit, pensioniste, po i referohem një pensioniste që është nëna ime, ka punuar 42 vjet infermiere. Dhe ia shpjegova se më pyeti, më tha, or bir, tha, sa më është rritur dhe sa më rritet mua pensioni. Në vitin 2026 i rritet 18.000 lekë në çdo muaj, herë 12 muaj, 216.000 lekë. Në vitin e dytë i rritet 30. E 6000 lekë herë 12 i shkon i shkon 432.000 lekë rritja. Në vitin e tretë, në vitin e tretë i shkon 648.000 lekë rritja dhe në vitin e katërt, në vitin e anëtarësimit në Bashkimin Evropian i shkon 12 herë 72 i bie 864.000 lekë. Të gjitha së bashku shkojnë 2 milion e 160.000 lekë rritje. Se ju me matematikën ju ka lënë ai mbrapsht, se ju 7 herë 7 vazhdoni, po janë 2 milion e 160.000 lekë. Kjo është rritja e bërë për një pensioniste e cila ka punuar 42 vjet dhe sigurisht, sigurisht, unë e di që pensionisti i vetëm ndër ju nuk ka hall rritjen e pensioneve se ka pagën e lartë. Ne flasim për këta 670.000 të tjerët, për ata flasim ne. Ju keni hallin, ju keni hallin e pensionistit tuaj, unë i dua shumë pensionistët, ju referova nënës time të dashur dhe ju referova 670.000 pensionistëve. Tani pa humbur kohë, se nuk po shkoj në shumë shifra të tjera, pa humbur kohë, ju lutem shumë, ta votojmë kërkesën tuaj për t'iu bashkuar debatit të buxhetit. Këtë ju kam thënë në konferencën e kryetarëve. Ky debat, minimumi jetik, është pjesë e diskutimit të buxhetit. Strategjia juaj për të marrë Jorida 10 minuta, për t'i bërë qejfin, le të funksionojë kështu, vazhdoni, bini prapë mocione me debat, flisni 10 minuta, ndërkohë serioziteti i forcës tuaj politike vazhdon të konsolidohet sikurse u konsolidua ditën e hënë me 300 Petrita në bulevardin Dëshmorët e Kombit.